adesso inizia l'azione, sono pronti a difendere, attaccare. Tutti in area di rigore, per segnare insieme un altro di play together, only a Benji, forever. Misore kundër Holandës po fillon. Është një ndeshje e rëndësishme për Japoninë për të vlerësuar potencialin e saj kundër Holandës së fortë. Kjo për Kupën e Botës. Kjo ndeshje do të transmetohet në Japoni dhe në botën e televizionit. Arminus. Numri 14, Albert Potter, kapiteni. Olli dhe shokët e skuadrës së tij kanë mundësinë të luajnë në një stadium shumë të bukur. E di, dhe jam e sigurt që dhe burim është emocionuar për këtë ndeshje. Një ndeshje internacionale të futet dridhurat. Po të them edhe unë vetë po dridhem. Dhe tani Japonia. Numri 1, Benji Price. Numri 4, Bruce Harper. Numri 7, Sam Reitz. Numri 5, Clifford Hughes. Numri 12, Philip Callaghan. Numri 11, Tom Becker. Numri 10, Oliver Harton, kapiteni. Numri 15, Danny Melo. Numri 13, Ted Carter. Numri 18, Patrick Everett. Numri 9, Mark Lenders. Shiko, ai është Mark. Bëca Mark, jemi zoti. Kjo është e gjitha. Holanda radhit lojtarët e saj më të mirë dhe Japonia i sfidon me kampionët e botës të kampionatit të rinjve të luajtur 4 vjet më parë. Ky është hapi i parë për të fituar kupën e botës. Asnjë nuk do të na pengoj. Edhe aq më tepër Holanda. Janë të gjithë të mëdhenjë. Të da i Gustavi është vërtet një gigant. Do të të poshtroj, Lender. Nuk do të lë të prekësh top gjithë ndeshjen. Provoj, dhe do të të bëj të paguash shtrejt. Kemi Alberto, si e? Gëzojmë që po të njoh. Për ne kjo është një mundësi shumë e mirë për t'i treguar gjithë botës zotësinë tonë, meqense faktikisht ne nuk mund të luajmë në Kupën e Botës. Jam i sigurt se ne do të luajmë me të gjithë impenjimin e mundur. Për këtë më bëhet qejfi, por jam i sigurt që nuk do të arrini të fitoni lehtë me ne. Holanda është një skuadër e madhe që sulmon dhe mbron duke shfrytzuar të gjithë lojtarët. Ajo e ka shpikur këtë mënyrë. Nuk do t'jetë e lehtë. Holanda është ndër skuadrat më të mira në botë. Është një provim i mirë për të parë çfarë do të bëjmë në kampionatin botror. Parsu na bëri të jemi një skuadër e mirë. Jam i kënaqur. Lojtarët janë radhitur në fush. Loja është duke filluar. Parson, nuk do t'jemi të butë. Tani duhet më tregosh se çfarë din të bëjnë lojtarët e tu të rinj. Në këtë pikë, Japonia ka kundërshtar të gjithë botë. Duhet të tregojmë se çfarë jemi në gjendje të bëjmë. Jepini djema.
Zoti Eduard, më falni për sinqeritetin, por ju keni ardhur në Japoni për të parë nga afër Oliver Hartonin? Holanda është shtëpia ime dhe un kam ardhur këtu të shoh duke luajtur kombëtaren time me Japonin, vendi që mirëpret Kupën e Botës. Vetëm për këtë, nuk ka arsye tjetër. Japonia mund të ketë besim të karton, por nuk do t'ja dalin të mundin tulipanët. Ti si mendon, Roberto, do t'ja dalin? Zemë të vërtetën nuk kam fare idejën se si do të përfundoj në ndeshje. Topi i parë është i Japonisë. Ton vrapon për para, Becker e ndjek. Duhet të të rejqësh prapa mbrojtjen, Oli. Kështu do jem aty. Janë të emocionuar, djem, të? Harton i kalon topin Becker. Ja një kombinim i mirë për të shpartaluar mbrojtjen kundër shtare. Jam këtu, Oli. Ma kalon topin shpejt tani. Në regull, Mark. Japonia do t'ja dal. Mark! Do t'a rritë shënoj Japonia. Kjo është për ty, Holanda. Gjiganti Holandës, Gustav është pikërisht për ballë lende. Ej, ti, s'posto. Johan Lenders. Gustav blokon gjuajtjen e tigrit. Ka blokuar topin me trup, por nuk u vra. Është një mur çeliku, një mal i vërtet. Goxha lëvizje, Japoni. Është i stërmase. Mund ta mund vetëm me shpejtësi. Gustav i shmanget Becker. Hej, Tom! Gustav bën një quajtje shumë të gjatë. Japonia nuk arriti të shënoj, por holandezët bëjnë përpara në aksionin e tyre të parë në veprim. Ne sa duket që ishte mundësia e parë dhe e fundit për ata. Wilhelm avancon, është shumë i shpejt. Je gati? Po vin, kujdes, mbroni, bajni të shtrënguar. Po, në rregull. Nuk do t'ju lejoj të luani si të doni ju. Duhet të tërhiqesh, Japoni. Wilhelm vrapon drejt portës. Kam për ta kapur unë topin. Unë nuk do t'isha ka gjithë sigurt. Do ta kapun. Do t'u gjuaj në portë. Jo, kalon topin. Albert shpërthen në fushë si një prerë. Melo nuk arriti t'i qëndroj pas. Tani është vetëm për balë portierit. Do të bëjkoni. Nuk do t'ja dalësh. Pritje e mrekullueshme e Price. E zgjidhi çështjen duke dalë shpejt në limitin e zonës. I ndryshoi drejtimin një ndërhyrje të mrekullueshme dhe shpëtoi skuadrën. Price është mbrojtësi i prakut të shtëpisë japoneze. Tani gjuan topin drejt mes fushës ku është Harton. Pritje e bukur, Benji. Ja ku jemi. Oli, ki kujdes! Ta thash, djalosh, nuk do t'ju ajap një tjetër mundësi. Është më i shpejt nga që mendoja. Qfa ndërhyrje? Wilhelm anulloj. Fuqia e ti është në vazhdimësi. Ed, mos i jep shumë liri. Ndaloje në mes fush. Mos u shqetëso, Benji, do t'a ndaloj. Nuk i për të kaluar kur gënde. Mes fushorët japonezë rrethojnë Wilhelm. Ja!
Wilhelm gjuan nga një largësie pakusueshme. Price e shtyn. Por Bernard është pikërisht aty. Dhe është gol! Holanda realizon 1-0, pa kaluar 10 minuta nga fillimi i ndeshjes. Holanda sulmoi me inat dhe Japonia pësoi një gol. A ka Japonia ndonjë shpresë kundër futbollit të plot të Holandës? Hajde Japoni. Kam përshtypjen se lojtarët e tu të rinj nuk kanë asnjë mundësi për të fituar kundër Holandës. E vërtet, ka të drejtë. Nëse kontarja japoneze do të poshtrohet me një rezultat të rëndë, ne do të konsiderohemi të vetmit përgjegjës. Nuk di që mund të ndodhë, gazetarët do të në shkatrojnë. Çfarë do të bëjmë, Parson? Unë kam vënë një bastë edhe besoj tek ata. Nëse ata arrin që të na mundin, do të marrë përsipër të gjithë përgjegjësinë, pa kërkuar fare justifikime. Të mos dëshpërohemi. Loja sapo ka filluar, ka kohë akoma. Japonia nuk arriti të kaloj pengesën e pabesueshme në mesfushën holandeze. Duhet të përpiqemi të kalojmë këto pengesa nëse duam të luajmë në nivel më të lartë. Lojtarët e gjeneratës së re e duan me çdo kusht. Edhe i kanë të gjithë mundësitë për t'ia dalë. Holanda po zbavitet me Japoninë. Është mbreslënëse mënyra se si luajnë të gjithë bashkë. Bernard Juan. Hyri. Harton doli mbrapa me një ndërhyrje të bukur dhe shpëtoi portën. Faleminderit Oli. Asgjë. Por duhet kemi kujdes. Holanda është e fortë dhe shumë e shpejtë. Holanda rivendos topin në loj. Indaloj un! Nuk do të lë të bësh një gol tjetër. Do të fitojmë ne. Ma ti se thamë që do të paguaja kështu. E po qëfar pret atëherë? Tani do të shikosh. Nuk je aq i mirë, Lenders. Svit në mes fush midis Lenders dhe Wilhelm. Lenders nuk ka ndërmend ta humbas topin. Nuk më duket se aq i mirë, Lenders. Wilhelm i heq topin. Çfarë përballje për Lenders? Japonia nuk arrin të avancoj. Mos e lejojmë të luaj si të dojmë. Bruce, Clifford, Mark, ndalojeni me njerë. Jemi këtu, Vili. Te nuk do të kaloni, jo. Harton ndalon sulmin holandez. Oliver Harton, nëse ti je i detyruar të mbrosh skuadra jote, nuk mund të fitoj. Nuk do lejoj të mbaroj kështu. Mbrojtja holandeze ka rrethuar Harton, nuk arrin të lirohet. Tregoju kush je, Oli. Forca Japonia! Jemi në minutën e 35 të pjesës së parë, mungojnë dhe 10 minuta. Të gjithë lojtarët japonezë janë vendosur në mbrojtje, vetëm Lenders është përpara. Mbrojtësit e mbajnë mirë, por nuk arrin të jenë të rrezikshëm në sulm. Provo të ma kalosh mua.
topin dhe ja kalon Vilelmin. Vilelm ecën përpara me shpejtësinë e një rakete në ajër. Hey Vilelm! Dhe Oliver Harton e mbron sërish skuadrën e tij. Po sulmojnë të gjithë bashkë. Dhe janë të gjithë lojtarë të mirë. Nuk ka kuptim ti ndalosh vetëm duke u mbrojtur. Ta marrë të mira. Nuk duhet të lejojmë që Oli të bëhet një mbrojtës. U lodha dhe jemi vetëm në pjesën e parë. E marrë të mira. Holanda është goxha skuadër. Holanda po e sulmon Japoninë, e cila mund të luajë vetëm në gjysmë fushkë, kështu nuk shkon. E vërtet, edhe Oliver Harton është i detyruar të sakrifikojë në mbrojtje për të ndaluar kundërshtarët. Të gjejë një mënyrë për të reaguar. Holanda rivendos topin në lojë. Papa! Ndërhyrje e bukur e Price, çfarë pritje? Duhen dhe 5 minuta në përfundim të pjesës së parë. Japonia nuk duhet të pësoj një gol tjetër. Do të sulmojmë deri në fund, Parson. Nuk do të japim pushim. Nëse Japonia humbet dhe përulet, do të thotë që futbolli juaj është akoma në nivel diletantësh. Ta mare mira, kjo është një gotitje në zemër për mua. Trajner, unë nuk mund t'ja dalë dot që të ri ujtër këtu në stojt dhe të shoh shokët e mi të skuadrës që janë në vështirësi. Nuk kam ndërmend të bëj zëvendësime në 40 minutat e para. Unë kam të njëjtin mendim, Rob. Por pikërisht për këtë arsye kemi për detyrë të shikojmë me shumë kujdes lojtarët e Hollandës dhe të mësojmë përmendësh si lëvizin, ata janë shumë të zot. Por kështu në pjesën e dytë ne mund të ndryshojmë rezultat, është e vetmja mënyrë për të arritur qëllimin, Djema. Po, jam dakord me ty. Duhet të jetë patjetër një mënyrë për të ndryshuar rezultatin e kësaj ndeshjeje. Japonia në fund të fundit nuk po del keq. Ka pasur vetëm një gol nga skuadra holandeze dhe ka arritur të shmangë të gjitha dëmet. Vazhdo kështu, Oli. Bota është gjithmonë për te i pengesës. Harton e merr topin dhe e çon përpara. Ja ku je, Oli. Nuk ka rëndësi kë ke përballë. Sa po ta kapësh topin, shko dhe shëno. Kështu luhet. Pjesa e parë po mbaron. Mbaroj e gjitha, djalosh. Vilelm në rëshqitje. Harton humbet ekuilibrin. Ja kalon topin Lenders. Gustav Gjigandi është pikërisht pas ti. Ja ku jemi. Duhet ta kaloj, por ndryshe nuk mund të shoh pasqyrën e portës. Jemi në momentin e rikuperimit. Po sikur gjuajtja ime e tigrit të mos funksionoj. Prite këtë. Lenders është duke gjuajtur. Është një top i fort, nuk e pash nga Unis. Është një gjuajtje në port, e pritur. Portieri arriti ta shohë nga ku e gjuajti topin. Holanda është vërtet e fort. Dhe në këtë moment, arbitri fishkëllon mbarimin e pjesës së parë. Japonia nuk arriti të barazoj. Kur arriti të kalon dhe Vilelmin dhe Gustavin, ju shfaq për para një portier i mirë. Do t'jetë e pa mundur për Japonin të shënoj kundër Hollandës. Jo keq ajo puna e fintes me top për të kaluar Gustavin. Ma di është mundësia fundit për ta mundur. Por nuk është akoma mjaftueshëm për të më bërë një gol. Do të shohim nëse në pjesën e dytë Japonia do të jetë në gjendje të hyjë në ndeshje, ose do të lejojë futbollin e vërtet holandez të vazhdojë të dominojë. Forca Japoni! Është hera e parë që kam ndjesinë që porta është shumë larg. Po si do t'ja bëjmë ta kalojmë gjithë atë mur të pakalueshëm? Për të mundur futbollin e vërtet të Holandës, duhet t'ja dalim. Të gjithë bashkë. Play together, Holly and Benji. Forever. Olyun kanon yere Benji
le portiere, Olli e Benji forever per sognare. Con molta decisione, quando inizia l'azione, sono pronti a difendere, attaccare. Tutti in area, di